Mimbroma, ju përshëndes të gjithve, ju bashkëqytetarë të Gjirokastrës, ju të nderuar teleshikues besnik dhe dashamirës të emisionit të Odës së Miqve. Po bëj një parantes. Parantes duke u thënë që ju kërkojnë ndjesë për mungesën time në disa të hëna, më saktë në dy të hëna, për shkaqe objektive. Unë dëshiroj të jem gjithmonë mes jush. Sidomos në ato orare ku ju prisni të ndiqni Odën e Miqve dhe mysafirët dhe njerëzit që ndodhen dhe ulen pikërisht në këto orë me të cilët ne zhvillojmë biseda mjaft të këndshme. Gjirokastra ka shumë monumente, është vetë një qytet monument. Por tek monumentet e Gjirokastrës nuk futen vetëm monumentet që kanë të bëjnë me gurin, që kanë të bëjnë me lëndën, që kanë të bëjnë me historinë, por futen edhe monumentet e gjalla, ato që i përkasin pikërisht kategorisë njerëzore. Një prej tyre është dhe Ëngjël Fino, pa dyshim, është një gjë që nuk diskutohet nga kush, askush. Dhe ne kemi fatin, ta kemi edhe këtu në Odën e Miqve, ta kemi edhe në jetën tonë të përditshme, pa shka se mosha bënd vetën dhe nuk është aq aktiv sa të jetë në të gjithë jetën sociale, kulturore, por që afrimi i festivalit folklorik do na kujton të gjithëve që Ëngjëllin e kemi midis nesh. Mimbrëma dhe mirësu kam këtu në Odën e Miqve. Mimbrëma e faleminderit. Ju uroj të keni shëndet, të keni jetë, të keni atë në zellin akoma për krimtari poetike. Shumë faleminderit për konsideratën fillimisht. Për krimtari poetike, ju keni qenë njëkohësisht edhe në profesionin që jam unë si një ndër si quhesh ana telekronistët e parë i qarkut të Gjirokastrës. Po e fillojmë nga zanati, si ka qenë gazetaria e tashme? Unë isha mësus. Profesionim është mësus. Pra jo për cilë ju i një arsimuar, po? Po. Shkollën pedagogike e kam baruar në Shkodër. Institutin Divjeçar, Institutin Divjeçar të lartë në Tiranë, Aleksandër Gjovani. Mbarova shkollën, me emëruan mësus, në shkollën 29 ndori, sot shkolla Qajupi, Gjirokastrës, ishte shkollë e porsa ndërtuar dhe e porsa hapur. Atje gjeta një shratë ngrohtë nga arsimtarët, se isha arsimtar i ri, për herë të parë hedhja hapat në atë profesion fisnik që unë të them të vërtetën, me gjithë se kalova në gazetarejde në punë të tjera, për atë profesion kam dopsi sot e gjithë dhe është profesion fisnik. Pasaj, më transferuan në mashkullor, fshatin mashkullor, ju në base këni të gjua se mashkullor se njohet nga lufta e Qerqistopullit. E kush është ai shqiptar që nuk i ka dëgjuar mashkullorën? Pastaj, mbas 5 vjetë të shërbim në mashkullorë, më transferojnë në Lazarat. Në Lazarat që ndrova... Edhe Lazaratin e njo. Në Lazarat që ndrova 10 mësus. Në paratezë të thoshja, pa u futu të profesioni, Lazarati, le të flasit qëfar të duan, ka një popu fisikë. Një popull patriot, një popull bujar, një popull që meriton të propagandohet. Dhe ti evidentojnë cilësit e mira. Dhe unë atje, u futa një jetë në përdiqme të tyre, kështu që në basi punova 10 vjetë në Lazarat, u kryua premisa që televizioni shqiptar do të fillon të programe të regullta, të përdiqme, do të dilte nga faza eksperimentale, sepse fillimisht transmeton dhe 3 orë në javë eksperimental e për Tiranën. Pasaj u bë 3 ditë në javë, dhe me qenë se u krijua se institucion në vitit 1970, në shtator të 1969, më caktojnë, më heqin nga arsimi, më caktojnë si telekronist për televizionin shqiptarë, dhe në muajnë të torë kemi zhvillua një kurs në Tiranë. Pas një muajnë kursi, u shpërndanë në qarqet tona, edhe fillova detyrën e telekronisit. Ishte detyrë e vështirë, ishte fisnike si detyrë, si që është dhe sot, shumë fisnike, sepse këtë bësh me njerëzit, këtë bësh me fakte dhe bukura historike, këtë bësh me vënde, me zhvillimet të ndryshme, me aspekt të ndryshme e sërë gamë në gjerë të jetës, në të gjitha detajet e saj. I hira punës me zelë,
Në shirësit ishin të mëdha. Do t'i them. Po të gjusit, të gjusit të mosmimari për keq. Po. Nuk ishim mjete udhëtimi. Ju luteshin shoferëve të rasit, ose autobusave të linjave. Mirë po autobusit do të lëndën në qendër. Ate ku ishte destinacioni do bëja kronikën duhet i që këmë me aparat krave, Mm-hmm. Në një anë, me blicin tjetër në anë. Ato aparatët tjetër, që kanë qenë edhe me atë, me kurdisje, me kurdisje ishë. Edhe, këto ishë mështirësit më dha. Por, kënaqësia me madhe ishte kur kronika që prekatisim transmetojnë në televizion. Atje ndjeje një qetësi. Satisfaksion të jashtëzakonshëm, se në atë kohë kishim media si sot, një televizion por, ishte. Tër lodhja, Shkarkoj. Shkarkoj, kur shikoj atë emrin tënd? Shikoj atë emrin tim atje. Aparatet që morëm ne nuk ishin profesionale. Aparatet ishin aparate të reja, të mira, po kishin një të metë të madhe që ishin me zemrek, me kurdisje. Po, po? Ishin Bolex, një tip aparati zviceran. Bolex kurdisje. Tani në momentet caktuara, se shpejtësisht edhe kronikave dihet, edhe kur do më është momentet kryesore. Mbaron dhe kurdisja. Shkrep aparati s'punon. S'punon. Atëhere, do filloj e kurdisjen, mirë po ikte plani i kryesor. Po. Por shumë dhe kishe rase po. Që... Se në varsi të kronikës kishte një zhvillim të caktuar, ishte zhvillim dinamik, du të kapje, po, po. Po, dorëzoj një flamur, jepe një dekorat, ishte një eveniment i rëndësishëm, vinin udhësat e shtetit e të partisë. Do t'i pasqyroj të mamë në momentet caktuara, një vështirësi e aparatit, e dyta. Në ato lloj aparate nuk mund të bëje dot gjirime me zë. Nuk kishte sinkronizim zëri me figurën. Mere i zëri veç edhe figurën veç nuk arrije dot. Edhe të doje ta bëje me zërin veç. Nuk arrije dot. Ashtu. Bobina e filmit që kishim ne ishte 30 metra shaj. 30 metra ishte 3 minuta. Çfarë mund të bësh me zë me 3 minuta? Asgjë. Asgjë. Jo ishte vështirësi e dytë. Vështirësi e tretë ishte sepse nuk kishim blica për ndriçim fillimisht. Vitin e parë dhe vitin e dytë. Pastaj erdhën blica, kinez, u pajisëm ato, ishte më e lehtë puna. Tani unë do të them një kuriozitet. Për të përballuar xhirimet e Sava, e kisha të vështirë, se duhej dritë. Atëherë qendrën e kisha në Radio Gjirokastër. Shkoj i ditë rastësisht në magazin në radios dhe gjej një reflektor të prishur. E reflektor, po? Reflektor nga ato që ngroheshin. Edhe them ta marrë këtë i të ndrejtori të shoku Stavri, ta marrë më këtë, që do më ta mua? Më duhet për një puni, tash. Shkoj atë një elektricist. Edhe adaptove aty? Bleva një lampë peskinqe. E adaptove aty? E adaptove atë në një dorë, atë dhe në një dorë aparatë. Po, se të fix ka qenë ajo forma ovale e saj. Tani, Si që ka bërë teknologjia sot, që i vetë që a kamerë? Nuk krasohet, nuk krasohet. Unë, mua më vjen zili të thënë të vërtetë në këtë moshë jam, edhe pse vajta kaq vjetë që e kam lënë zanatin e telekronisit, mua më vjen zili kur shikoj këta djemë të rije, vajzat e reja me këto aparate të sofistikuar. Por atëre ka qënë se sot kur jepen lajmet, forës i lajmeve faktikisht nuk e citon autorin e lajmit, në atë kohë ka qënë, po bëj pak të ndjerin kisha fotjadhe, ja? Le të ndjekim kronikën e përgatitur nga telekronisti në rrethin e Gjirokastrës, Angjël Fino. Në këshu, me këtë frasë. Bile shkruaj dhe në ekran. Edhe në ekran shkruaj. Gjirokastrë, telekronist filani. Ose, se u kisha rrethet Sarandë, Gjirokastrë, të pelen për merë. Katër rrethet. Kolektivat punojse në rrethin e Gjirokastrës e realizuan 100% planin e gjashtëmujorit, parë mandje të kaluan, disa nga ndërmarë. Në kuadrën e kongresit filan, të plenumit filan, të vendimeve të qeverisë të tjera e tjera, po cila ishte vështirësia tjetër? Mirë filmoja unë tani, e mbarova kronikën, edhe u ktheva. Shumicën e kronikave i kam bërë me këmbë. Në male, në fusha, në të... Vështirësia tjetër ishe problemi do të bëjë filmi, në Tiranë, se nuk e lanim do të këture, s'kishim laborator. Laborator ishe në Tiranë, montaje ishe në Tiranë. Pra ka të zhëmë tekstin, në tekst bënim një skicë montaj, i thomi plani parë këj, plani dytë këj, tretë këj, në antë tekstit,
jep një tekst e përshtilnim filmin dhe deli atë autobuzi unë, gjeja njerës që shkonin në Tiranë, dhe kishin kryuar një letësi atë televizionit, të gazeta Zëri Popullit, në qenë se pasagjerës prisin nga treni, ta që ikni këtej, ashtu, kishin kryuar një kuti që hideshin filmat tonë atje dhe shkonin i mërtën redaksia. Edhe, tani, montazhi bëhej si që bërën ata. Duhet të isha unë. S'kisha mundësi. Dërsa tani i ke... Po, po, gjithçka mund të bësh edhe vetë. I ke bërën vetë. Mirë, atërë si kaluat në krimtarin poetike, si u zhvendoset në një sentiment tjetër, si që ishte Kalaja, si që ishte Festivali Gjirokastrës, si që ishte pra ajo që u bë pasioni ju a jeshtë zakoshëm me një krimtari të jeshtë zakoshme. Si kalove nga kjo, nga një loj, si me thënë, dishmërie ose zeli gazetaresk në zelin tjetër? Nuk kalove. E kishe... Nuk kalove. Po e zinë e kam pasë të radit. Kur isha në Shkodër, profesori i letërsis një Viktor Qurqia, një profesor shumë i mirë, Shkodran me të vërtet, na bën një konkurs i letrar. Unë isha atëre 17 vjeqë. Edhe shpallet dhe konvikti, atje, konkurs i letrar, për fundimet do t'jepen në datë 29 në ndorë të vitit 1953. Në rasën e ditë të qlinimit të april. Edhe unë bëj një poezi, e mbaj mën poezin e parë. Të parë, po. Ama, me gjithë se mundoheshin, t'i largoheshin qikë politikës, do fute i politika brënda. Ashtë, cila ishte poezi e parë. Dhe unë fitova konkursin atje më dhanë se ishë përblim romanin qlirimtarët të Fatmir Gjatës. E kisha derivon nuk e ditë duhet ta kemë si shpije vjetër. Kisha kujtim dhe miratër. Fitova që minë me parë me këtë vjesh. Ta them? Po, pa tjetër. Unë fatos e Shqipes për ti po këndoj. Plot me gazë e shpres, vite ti kaloj. Pionier do bëhem. Dhe pasaj ri, se më rrit me zëmër ti në në parti. O parti e dashur, dritë e Shqipëris, edhe unë do bëhem antar i partis. Pra ishe në fazën e kalimit nga fatos të pionier? Në antar partia. Po, po. Edhe kështu që me këtë fitoha e qëmimi. Pasaja, unë kam që në dashamirë si madhe poezis. Më kishërën në dorë që fëmi që në klasë 7, një botim i vitit 1937, visaret e kombit. Po, po. A ishte e gjithi me këngë popullore me traditë dhe shqiptare. Kishte nga Veriu, nga Jugu, nga Shqipre e Mjesme, nga gjitha. Sidomos ato... O i kumë nga Qano Merin, i Merago, e të tjera më pëlqeni shumë dhe, këtë sidomos të poezit e Shqipërisë jugut që isha këti. Dhe lezoja të, vazhdimisht, që nga jo poezit e parë, filova pasaj të shkruaja. Unë bështeta, plotësisht, dhe sot e gjithë ditë në që shkruaj, tek folklori popullor. Tek gura popullore, si që të ndëshe. E bazave të krijimtarisë, edhe të poetve më të mëdhej, të vëndit tonë. Kam lexuar me endje poemat e Ismail Kadares, e Gjavajris Pahiut, të Agim Shehut, të Dritëto Agolit. Kam lexuar me endje të madhe këto, edhe shtrati i shtratit isha folklori. Ku? Unë isha mësus me janë në dasma, më trisni, se pasakoni. Dë gjoja këngë të bukura popullore. Edhe i ke endje kryo, arrita të më në full pasaj të bëjmë një kryus sistematik. Më përqende të shkrua gjithë një poezi. Një poezitë e mija nuk janë poezi plotësisht artistike. Janë poezi folkloriko artistike. Artistike. Kombinuara. Të thjesa janë. Jam munduar të qëndroj lartë sloganeve, lartë hiperbolave, lartë sofizmave, lartë atyre superlativave, që nuk i duron do të poezia. Kryesisht, unë kam përdoru vargun, atë strofën 4 vargëshe. Edhe 6 rokëshe. 4 rokëshe e 6 rokëshe. Në rrimë alternative.
do me thënë. Më ka pëlqyerë në mënyrë të veçantë tematika e epikës, epiko-historike. Po të shikoj pozitë e mija, rajë gjithë një të ardheu të njarët historike dhe në mënyrë të veçantë, me qënë se jam dhe sekretari Komitet Veteranëve, tani jam bërë në kote fundit, në atë, gjithë një më ka përkyrë tematika për luftën nacionalë shqiptarë. Sepse Gjirokaza ka qenë një bastion i asaj lufte. Edhe ka pasur tradita, edhe kuadro të mëdhej të luftës, të cilën në kanë përmëzuar si Bulena Hipje, Fato Berberje, i dajtë e Dumje, Muzafer Asiri, e të tjerë e të tjerë. Ka vetëm qyteti ka 82 dëshmonë. Kështu gjithë e kësaj teme jam më shuar. Pasaj, kam ndjekur sistem edhikisht festivalet folklorike. Po, po, festivalet folklorike. Njëri po afronë edhe një muaj dhe... Si e përjetoni individualisht këtë fest Gjirokastrite, po njëkosisht edhe fest në barë komtare? A jeni ju i gëzuar që po i rikthehet festivali Gjirokastrës? Unë kam ndjekur sistematikisht që nga vitet 50 gjitha festivalet folklorike. Më kanë përqyrë në mënirë veçanë tekstet. Jo tekstet e krijuara, tekstet e bazës populore. E bazës populore. Të popullit, tekstet e mirënjohura. Që këndonë popullit, jo tani se mund të krijosh për kohën sa të duash. Po, po. Po i përgjë kohës. Edhe ato tekstet e vjetra frimëzojnë për të bërë tekstet e reja. Duke ndjekur të festivale, më hipi dëshira të shkruaj edhe më shumë bile të futesha në grupet populore. Kam kryua në maskullor grupin folklorik të burrave, edhe të nëzësve të shkollës. Po i kryua me një intensitet punet të tilë, sepse në vitin 1957, kër isha unë atje, në tanë që do bëjë një festival ndërkombëtar i pionierve në Moskë. Edhe u vënë në garë gjithë Shqipëria. Dhe unë kryua një grup në maskullor me idenë që këj grup mund të bëjë në Moskë. Të shkuja atjetë përfajsës Shqipërin, pa. Edhe mu bo një grupi mirë i pionere, i atyre në zënësve të shkollës, me po kishe konkurent të tjerë që nuk varje direte, me gjitha të ideja ishte e mirë që do të konkuroj e se zbënë. Edhe kryo atë grupin e pionere, grupin e në zënësve të shkollës, grupin folklorist, edhe grupin e burrave. Pasaj, kryova grupin e burrave dhe grupin mix të Lazaratit. A ishte një grup simpatik, me këngtar virtuoz, me nivel, njerës të mirë, dhe më kujtohet festivali i parë folklorik kombëtar i Gjirokastrës, u bënë në vitin 68. A i ka qenë një manifestim madhështor, kësor se përsëritet edhe sot. I 68-ës, këpari, po këto grupet që ju kryuat, për Moskën nuk u bëjë gjëbeke, nuk arritu të profesioni, por profesimin e parë, po themi, publik, këto ku e patën në këtë festival? Për fajsimin e parë publik, grupi Lazarati, përtas për Lazarati, në 68 isha në Lazarat. Po. Në maskullor kisha e, kur për kjenë vitin... Po, dhe ja kisha lënë tjetër kujta të adretonte, po. Në Lazarat ne u paraqitëm në kala me këngën Ne do ecim në për drita. Ne do ecim në për drita, po. Ishte një këngë shumë e bukur, tekstin e kisha bërë poeti Agim Shehu. Agimi, Gjirokastriti, po. Melodin e kisha zbuluar unë në Lazarat në ato një bënim. E këshëm bërë një tekst, po ajë që i rëndomte dhe nuk ishë konte të mamë konkurimit. Edhe, bërë Agimi Shehu, ne do ecim në për drita, ajo këngë ka lënë. Na, festivali parë folklorik i Gjirokastrës ka qenë një manifestim madhështor. Vini që në hyrje, një nga hyrje Gjirokastrës ka tje kusht, kriqizimi rrugve që shkon për Sarandë dhe për Tepelen, e që njëse për Gjirokastrës, që atje zbrisin festivalistët dhe vini këta të veriut, jepni jallërit të madhe festivalin në ato daullet me qiftelit. Që vazhdojnë nga të të meshtatorë e rësipër? Nuk të meshtatorë, jo. Që nga këtesa i të mund tje. A, që nga këtesa, po. Tek lagja putore, poshtë. Po, po. Ku kryqëzojnë rrugën. Qande i deri në sheshin e qërqizit, në sheshin e qërqizit, të gjitha grupet e Shqipëris, vale. 30 vale, 20 vale, një madhështi.
Po, ishte fillimisht, si me thëmë, prezentimi në për ambjentet publike, dhe pastaj ishte tjetër, ishte prezentimi dhe konkurimi atje. Para konkurimi... Pra festivali, si me thëmë, fillon të që aty? Po, që aty. Në që në rrugë? Para konkurimi dhe bej koncerti i Mirëseardhjes. Koncerti Mirëseardhjes kishte një kohë më të zgjatur. Kishte një orë qerek. E sa tjerat kishin konkurime gjysmorëse, si pas grupeve. Natën e parë, bej konkurimi. Bej, më falë, koncerti Mirëseardhjes. Koncerti Mirëseardhjes. Pasaj fillon të konkurimi. Ajo që është do me thënë se për Gjirokastrën, dhe që më vjen keq se nuk përsëritet tashi, tani janë dhe momente tjera se së ekonomi i tregu. Po, së shko tjetër, po. Sa atëhera i përbandon të shteti ato gjera, edhe dinë ata si e bënin me fondet e tyre. Të gjithë festivalistët ndaheshin në familje Gjirokastrite. Qdo familje do mirte nga një, nga dy, nga tre festivalistë. Bëheshin darka madhështore, ishte darka e pritjes festivalistëve. Puqiste kënga në të gjithë në shtëpit, po të dëgjoje. Ishte një madhështi e veçantë që tregonte dashurinë, miqësinë dhe harmoninë midis shqiptarëve. Atje bashkoheshin të gjitha trembat e Shqipërisë. Çamër, kosovarë, se kishte edhe grupe kosovare. Po, po. Nga Rogozhina, nga Fieri, ku ishin të vendosur në familje. Ishte grupe qame nga Saranda, grupe qame nga Vlora, në më të ati bashkoj tërkombi. Dashur pa dashur. Pa mbalësisht izolimit, ati bashkoj kombi. Arijet bashkoj, po. Atë kalaj është kalaj madhështore. Dhe, pasaj vjenën mera festivalet e tjera, 73, 78, 83, 88. Dhe ju kishit krimtari të posaçme për çfarë, për çdo festival? Po, po. Unë, isha në grupin e teksteve të Palatit Kulturës të Gjirokastrës, bëja i seleksionimi para konkurimit. Ishti njerës me potencë, një Mite Guga, abonatë këmbën e pushoj këngën të lënësa maleve për të shmonët, Tasim Gjokutaj, një Petro Kosta, e të tjere të tjere, të cilët kanë qenë profesionistë në të drejtim. Dhe unë kam qenë në grupin e këtyre këngëve. Dhe krijimtaria nuk më mungoj në të gjitha festivalet. Në vitin 1978, bëj një tekst unë për veprat e Erme Rogjës. Dhe këndon grupi Lazaratit. Mirë po, me qenë se këtë tekst ishte te për politikë, jepet orientimi të mos këndohet këtë tekst, këshu. Të bëj një tekst tjetër. Atëre, tekstin. Me këtë melodik të kësaj këngë, është një melodik e një këngë që e kemi në Gjirokastër, hajtja te me 20 të nga bën e 20, 10 sisi i ka 10, 3 këmbë pirostia, 4 sisi i ka lopa, 7 dite i ka java, 6 mua gjisme vitit, të tjera e të tjera, edhe është një këngë që maron e papushuar dheri në fund. Tekstin e kësaj bërja kim shehu prapë. Një tekst të bukur, i thotë, ja dhe bulja Persefoni, buzë qeshu për lirin. Thonë në valen që këndoni, hapna në një vënd të rrimë. Jera të bukur në shumë. Po e ti këtë alin, a kip që unë. Unë kam marë pjesët gjitha festivalet. Deri dhe festivali i vitit 2000. Në festivalin e vitit 2000, bërë një tekst këngë, ndezi këngë në Shqipëria, në kalan e festivalit. Të kështë që së maron kur, kënga e Gjevat Avdarit. E të tjera, në më thënë. Po ishte një krimtari në i farë mënyre që kufizohi vetëm të këfestivali, apo e kishte të gjithë kosh me këtë krimtari? Jo, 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 unë e kësha të gjithë të. Festivali ishte... Një ke pasur në shfarë dhëmë e kua? Festivali ishte një pjesë që mund të kontribuaja. Dësa krimtari ati me ka një vërshushme. Ja dhe më brëmë bëra një poeziu për Petro Pogën, për atë ministrën e drejtësis të... Po, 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 e se do të pysja për të periud të pleqërijës e si e kalon në raportin me më njoftuan që do të bëj një përkujtimore për një dëshmore të fshatit e rinë të Petro Pogës dhe unë tani e sajova atë poezi duke thënë që këj e rinë i fshati i Misto Mames e i Mihaldurit është dhe i Petro Pogës
Po, e lidhe me filmet një figurat të tjera. Lenisa Andeja, Arita, përfundohat e Rinaldurit dhe dëshmorë të Erindit. Asho. Dërsa në festivalin e parë, unë bëra një tekst që, fatkeqësisht, nuk e morën parasysh, por në rreth doj, që të ka hi e Gjirokastër, kostumi i festivalit. Priti mi të moj e mirë, si që prisje trimat e malit. Ashtu si që ke zakonë, o moj qendre labëris, shtruar sofrën buke këngë traditën e bujaris. Merja këngës gësim plote, për ditën tona të reja, në kalanë madhështore të zjej gazi hareja. Të buqas këngë alabe, gajdja dethi qift e lia, se me ti në këngë e vale është e gjithë Shqipëria. Mirë, kemi ca momente palus publicitare dhe më pas, të gjithë të rëfim ka që të këndshëm, do të vazhdojmë dhe për minutat e mbeturat e misionet. Publicitet. Atëre, në basë kësa apsire publicitare, në i rikëthemi bisedës mjaftë të këndshme, rëfimit të ti për gjithë vitet e karierës të delit poetik, por edhe të delit gazetaresk me Ëngjël Fino. Si që thashë në filim të emisionit, një prej monumenteve të gjalla të këti qyteti që nuk janë të pakët dhe ne kemi për obligim që t'i kujtojmë, t'i mbajmë gjithmonë mes nesh në përmjet ja këtyre bisedave. Sëpse në i fra mënyre Gjirokastra nuk mund të kuptohet asin qytet tjetër pa monumentet e gjalla, pa ata që ka nëshkrua në i fra mënyre historin e një qyteti për ajsa ka njetuar. Dhe ju, unë nuk dua t'ju rëndoj më tepër në modestin tuaj, e kuptohet me këtë nderim që po të bëj, por ju, Zoti Ëngjël, jeni një prej tyre. Edhe mua më vjen shumë mirë që edhe pas çka moshës ju keni një artikulim shumë të qartë, keni një lloj freskie dhe një lloj sportiviteti në trëfyer. Që do thotë që më shëndet jeni mirë. Faleminderit. Prandaj un kam dëshirë edhe ju uroj të keni jetën dhe të keni shëndetin që me aq sa flisni, me aq sa krijoni të lini një përjetim të mirë të kjo shëqëri që bollë është e ngarkuar me strese dhe problematika nga më të ndryshmet. Apo jo, ju e ndjeni besoj. E ndjenim shumë, bile. E ndjenim besoj. Ja, për shemull, vi një ngjarje e tillë dhe unë këtë duat veçoj bashkë me pranverën. Vetë pranvera është një të shlirue si jeshtë zakonshëm energjisht të bukra, energjisht pozitive dhe personalisht më vjen mirë që e kanë lënë në këtë stin festivalin e Gjirokastrës që në i fra mënyre e kupton të plazmoj dhe me ndjenjën e pranverës. Apo jo? Apo jo? Mirë kanë bërë. Ju do përfajsoheni me ndonjë krijim poetik, si e keni me i fjalë për këtë? Ani unë dëshirën e... Ti ke gati, thua. Dëshirën e kisha. Penën e kam gati. Po, ta kemi kam këtu. Po, deri tani s'më kanë thënë gjë. S'të kanë thënë gjë. Shiko, para... Sa ka, para një muaj, dy muaj, shku bë një takimi i grupeve të qarkut Gjirokastrës që do përfajsoheni. Ju ishit prezent? Jo, nuk isha. Nuk më thirën, nuk e dija. Nuk të thirën? Pare. Kjo është fatkeqësi. Për mendimin tim, jo për gjithë tjetër. Thuaj, nuk ka asi problem. Unë do jetë ja mendimin tim. Po. Do merej parasysh, a nuk do merej parasysh? Mua s'me intereson të fare. Mua me intereson të të isha, të kontribuoja me një mendim, ashtu që kësha unë në mëndje, nuk më thyrën dhe unë nuk vajta, se duhet të thresi një dhe vesh. Një dhe e dyta, nuk e dija kur do bëhej. Asi një oftim, asi të dhënë. Asi të dhënë. Unë u befasova kër e pashin televizion kronikë. Se unë kam një vrejtje të madhe, që të përfajsoj qyteti Gjirokastrës, vetë me një grupë burash, pa grupet e grave, që sot ka gra pjesëmarëse në 5 festivale folklorike kombëtare, që kanë marë pjesë denjësisht, jetojnë akoma, jetojnë akoma, pa. Dhe do të ishte gjëja më e bukur, që kur këto gra të moshuara, me një strofë të vetëme të qelin konkurimin e Gjirokastrës. Të them të drejtën, mua, se mos duket kjo loj tematike, si ku lëshojmë kritika në munges të atyre njërzve të cilët e organizuan, që ne kemi pririn të mendojmë mirë, sëpse në kushte e njërzë zakonisht vështira, ato arritën të realizojnë.
Por kjo nuk do thotë që mos kemi mos themi vreti. Për shembull un një prej vretjeve që kisha, un nuk jam I fushës, por si spektator mua nuk më pëlqen që një grup folklorik të del gjysa e grupit me kostum kombëtar dhe gjysa me xhupa dhe me xhaketa. Defekti më I madh. Dëgjova edhe një tekst të këngës, se ishte pak e vështirë dhe për shkak të disa aspekteve teknike, aty dua ndalem te tekstet e këngëve. Sot degradimi në më të madh arti këngës shqiptare I çdo gjinie e ka tek tekstet, ke mesazhe që përçon. Aty ka pa një tekst që nuk e kuptova, po nuk erdhi mirë sepse bësh te fjalë midis sherrit të gruas me burrin. A mund nuk e paragjykoj sepse mesazhi mund ta ketë pas për mirë, për mirë, mirë po thash, e kupton, nuk e di bej fjalë. Do të ishte një tekst komplet ose të paktën erdhi se përjetim, po e them, tekstualisht nuk e kapa se çfarë deshte, çfarë mesazhi kishte, pra gruaja po e rrite burrin, I e goditi me një diçka e tillë ishte. Si këngë humoristike. Si këngë humoristike ne pra jo, ai humor është për të bërë humor të tjerët. Jo se bërë humor ai tek unë. Se kuptohet humor. Humori është I hodhi popullit. Që humor, nuk e them për të rritur vlerat vete se unë veten e di për vete time, nuk e shes tek të tjerët. Po unë kam tek ai libri tim atje, kam një tekst humoristik. No? Shokë që na gjeti belaja, ndryshoj fare dinjaja. Vajza me ca shokje shok, u dektisë për në Evropë. Skaluan as 5 muaj, martohet me një të huaj, I ziu nga mëndja po luaj. No? Natën në vitit të ri, erdi dhëndri në shtëpi. Ishte një pisoloi, themi, fjalë greqisht, ne do me thënë një. Po, po. Kur I zgërqe korozi, tromaksi gra e fëmi. No? E hoqa vajzën më njanë, mojtë po qështë kështë e tanë, ti e yu e ti e zanë. No? I dhe të vajzën dhe I thotë, baba, është kohë tjetër, ardoj e kohën e vjetër, le të ketë dhe një të metë, vetën para shumë të ketë. No? E dhe taj, dridhen fusha, dridhen male, qështë kjo hata e madhe. Mblidhni mëndi e thotë baca, se do në ndryshojt raca. Shumë interesante. Jo, me të vërtet, kjo ka një mesazh edhe të dhënë në mënyrë shumë artistike, edhe gati-gati që ze vend, që kush mund ta ketë përjetuar të hallë, besoj që ze vend kush e dëgjon në këtë moment. Kush e dëgjon. Megjithatë, duhet të kuptojmë që edhe tekstet janë refleksioni kohës në një farë mënyrë që po jetojmë. Për shembull ato tekste që ka pasur dikur, edhe tekstet heroike. A kemi nevojë ne sot vërtet për tekste të cilat në një farë mënyrë vetdijen kombëtare ta mbajnë të gjallë? Po pra pikërisht për këtë them unë. Të pa ideologjizuar sigurisht. Patjetër. Unë ta thash që në fillim që kur bëna poezinë e parë hyri edhe politika, atje dashur pa dashur. Po do hinë se ishte momenti, ishte sistemi I tillë që patjetër duhet të më shohet tek vija e partisë. Nuk dilje dot nga kornizat. Megjithatë, edhe shpëtoj e nga njëherë në këtë drejtit. Po unë duha të them një gjë që më bërë një pyetje në fillim vëshirësit e gazetarisë po. Televizionit. Unë do të hap një parantesin që këtë vogël do më falësh, a? Jo, nuk ka asnjë problem. Beso se edhe dëgjusi nuk mërzitet. Jo, ti ke nderin e mikut, për kundra zi, je I privilegjuar sepse je miku. Ka pasur rase që unë jam gdhirë edhe jashtë. Me aparatur, që si ja makina. Kam bajtu një në bregdet, dhe teracimin e bregdetit, në aksionin e matë të teracimit bregdetit. Kodrat e Lukovës, atje. Duhet të vija në shtëpi, se gruan e kisha me tre turne. Punon të në artistike. Vështirësi të më dha të kësaj natyre kisha, telefon në shpis kisha. Detyrohesha merja zëvëndës komisarin e divizionit, të ishte afer, I thosha shokun drekull, njoftojnë qikë në shpi që unë sonde nuk vi. Mirë po ajo do vede rëpur nëse për kushtot që ndë fëmijë në qerdi. Me një fjallë, ne të asaj periude, vërtet kemi pasur ndofta dhe mangësi si gazetar profesionistë, se nuk ishim gazetar profesionistë, në bëri koha gazetar. Po ama do themi gjë që kemi punuar me përkushtim. Kemi punuar me përkushtim. Sakrifikoje edhe momentet familjes kur njënë punë, do të bëje dhe tyra. Vase njeri sa kërkone në atë mënyrë, po ti do lëftoje që me ndërgjegjen tënde të arrija të që
që duaj. Kush ka qenë një pamje shumë e veçantë që u ka bërë përshtypje ose që mbahet mend në atë memorien e profesionit, një situatë e veçantë? Do ta them. Po thuaje. Jo, do ta them se është me tërmendje interesante. Brigadieri blektorisë ndërmarrjes buqësore Muzafer Asheri më njofton mua do vemi të bëjmë një material me thosha i mua se telekronik nuk e dinte. Po. Në malin e Buretos. Mali Buretos është mbi Libohov. Mbi Libohov. Tash. Te pika 21 ishte atëherë. Do vemi tash po me se do shkojmë. O tha demin Libohov, tha, do vemi me makinë. Tha. Me autobus. Pasaj da me mushka. Unë gjitë në malit, neve. Ikëm për verimin e baktive. Kur vetat e ulemi, në ata barit, bëm një mua vetë thjesht, ishte ora, ishte verë, korik. Ishte ora 6 e qereke mërmjes. Edhe them unë, nesë në mëngjes, do ngrim shpejt. Nuk bëj disa plane sot lektoris. Edhe nesër e kam gjysmën e punës të mbaruar, mbaroj dhe e kthem shpejt. Kur hap aparatin unë, kur hap filmin unë ta vendos në aparat, në vend që të kisha marr filmin e pa gjiruar nga shtëpia, kisha marr filmin e gjiruar. Dhe nuk më kombinonin dhëmbësat e filmit me dhëmbësat e aparatit. Si të bëja? U shvira dhe fityr më pa i mua qketa, pse u shketsove? Unë e qërqisi të ashtë do këta themi të ashtë. Ishe një qërqi qumë. Një hares një rëzorë është, e? Po. Do të themi të ashtë. Tu, të ashtë. U tërprova. Pse u tërprova? U tërprova të ashtë. U shikir që erë dhe tha. Sdo bësh do të këtë dhe bënë një gjë në gazetë. Gazetë në pararoja. More në gazetë e kam të letë, unë i thash. Po i thash, unë erda këtu që të pasiroj portretin e qopanëve, të barive. Se ata ripen këtu me bakti maleve. Në këtë kohë del një bari Gjirokastrit. Safet Aliko, ose Safet Kërri. A i kishte një njollë në biografi të kohës. Po ishte një nga barit më të mirë të Gjirokastrës. E kishte respekt për atë. Edhe më thotë, si e ke hallin? I tregua dhe ati. Ku e ke shtëpinë? I tregua dhe shtëpinë. Kë ke afër dhe shtëpinë? Fqinë. I thashtë edhe kisha një profesor. Më tha, ke gjithë qelësa të shtëpis, ke njeri në shtëpi? Nuk kam njeri se gruaja i ta që është në fshatit, ta shumë ka ikur me fëmijë, se është e shtunë sot. Edhe dhe jelë dori atje. Thotë mua, ke besim të të mja për qesjen e shtëpis? Ku e ke lënë filmin? More, filmin e diku ka kam lënë dhe ta temi, thashë mua mbi bufe e kam lënë. Ke besim të? Po që të duhet jo se fetë kjo puni, thashë. Do veshti këtu në Gjirokastër, që ketim të mua? I dha Chelsea-n, niset Safeti natën, vjen në Gjirokastër, në orën 11 troket tek dera e ati, i thot dhe e merë dhe gjitonim në vete, i thot hajde, i thot, këtu të him dhe shpije këtia, hapi derën, mori filmin në mëngjes masodin malë. Kjo më kam betur në mëndje si një nga evenimentet më të rëndësishme. Gjithë natën u thoi me fjerë për të sjellë filmin. Edhe sjellë filmin. Jeton ky zotëria? Jo. Nuk jeton. Nuk jeton. Ndoshta të afërmit e tij mund ta dëgjojnë këtë sepse që ka një histori shumë interesante. Është tepër ashtu, po. Pastaj edhe një tjetër. Në vitin 1970 edhe këtë do të them se mos e zgjat shumë. Jo, nuk ka si problem. Jo, po për ta zgjatur ke ardhur, kemi fituar. Në vitin 1975 ra një tërmet në dhivër. Tani ishte problemi që këtë tërmet do të përbaloja unë. E isha unë këtu. Telekronin si qarku. Tirana mund të vinde njerë në javë. Mirë po aksioni vazhdojnë taj. I likuidimit pasove të tërmetit. Edhe ikja unë sot dhe këthasha për dy ditë. Mere me mënë qarë për si. Një pjesë rrugës këmë, një pjesë rrugës me makinë të rasit. Edhe baroj aksioni, do të bëjë për cilë e vëmetarve. Ki është një ras negativ i punës, po jo për fajtim. Ta thetë fajtim. Edhe u rjeshtuan vëmetarët në Saran, barojmë i tingu në dhivër, u rjeshtuan në Saran, hipën në për autobusa. Kur vajta unë të gjiroja, më këpullë që mbëreku aparatit. Baroj. Do të ti për fatë, në këtë moment vjen një ekipi televizioni nga Tirana,
e arrova emrin e ati telekronin që kishe, e shikoj unë dhe i hodha në qafë, gësova pa mas, da pak të më bëjt gjithë kjo për në mare, këta vullnetarë duhet të dhjetë ju përsollë nga populli Sarandës, erdi dhe bërja i kronikën. Kjo më kam betë se i ras negativë. Po vizitën e Enver Hoxhës këtu në Gjirokastër e ke ndjekur? Po, po. Sepse gjyrimet bëheshin me telekronisë nga Tirana? Po, po, po. Jo, jo. Ishte ardhur, erdi, para se të vinde Enveri një dit, erdi Agron Qobani këtu me ekipin e televizioni. Po, po. Mirë po, i atashuar me atë grupë isha dhe unë. Nuk më preashtonin e ta mua kur, kur vinin këtu, ata televizionit, Tiranës. Da i ruaj respekt shumë të ma për atë kolektivë. Ishte i kolektiv simpatik i atyre viteve. Edhe më thonë mua që do marrëshe ti pjesë dhe do të caktojmë ne qarë do gjirosh. Jo në zovë do gjiroja unë. Po aparati do kisha me vete. Kur do vete Enveri në Voresat e dëshmorëve, u bë një ndalesë në qeshin e qërqizit. Më thotë Alfonë Sigurashi mua. Dhe jo thotë do vesh me vrapë tani me makinën tonë, të këvoreza dhe dëshmorëve, se ne nuk harim dot, se aji do vendose një kuror të buset e bulenejpit të Persefonit. Sa të mbaroj aji të adonise dhe skorë të tia, ne do betemi mrapata. Kështu që duam... Ti prit atje me, rriqë në roa atje, po. Dhe duam momentin kur aji të hi në Varesa. Këtë plan duam nga ty. Këtë plan, po. E realizova atë. Me grushta i hiri atje. Ajo ju duaj atyre. Asaj u takova, më takoj atje të lagja palorto. Të isha me aparatu, nuk gjiroja. Ishtë në datë Tiranës, që bënin kronikën. Edhe më thotë mua po ti thotë. Dhe isha mua atje, afer. Po ti thotë, i kujtje ti, televizioni. Po pëse s'punon më ta mua? Po unë jam i Gjirokastër, ashtë të mbarojnë njëra ta. Mbarojnë atë Tiranës. Ha, ta. Mosë e njëllit ti më tha mua. Si u dhoni tash, da i dhash dore dhe... Pa, pa. Tha gjoftu, tha. Ishte apër shtëpise babaj tim. Atje. Ky, tha këtu, tha, është sokako i Finos, tha. Tim, tha mua, do bëshin gjëta. Tho ai këtyre të Tiranës, këtë sokaku nga filmojnë, se ti se filmojnë do të tani, tha. Se e me mua, tha. Ta filmojnë këtë, tha, se na duhet, tha kemi. Abe, dhe gjoftu, tha. Duam nga ti, të nga japësh sa më shumë nga Gjirokastra. Se Gjirokastra është një tempull i madhë, i pa përseritëshëm, jo vetëm i jonita, po i tërë Evropës atë e më njërë do të tema. Edhe ka që mila mua betin me ta. Po e shoqërojnë të gjitha rrugët, edhe në Mashkullorë, edhe në Grapsh, po punën më të madhe e bënjë ata Tiranës. Po, këto vargjit e këngës që pas te u kënduan festival, këtë rap do flasë, ka bërë aji... Kartë të thotu dhe i si... Kush i ka bërë këto? I ka bërë një nga Vlora, ka qënë këtu në Degë dhe Brëndshme, i harova emrin, nuk më kujtohet të ashtë. I ka bërë aji nga Vlora, tekstet mira. Edhe mbeti ajo këngë pas taj? Mbeti. Mbeti ajo këngë. Mbeti dhe sot në arkiva, japim nga njëherë kur, bëjnë emisione shumë. Sa materiale përgatisje në muaj ose në javë atëherë? Tani unë përgatisja... Të paktën 15 kronika në muaj. 15 kronika në muaj? Një në dy ditë. Por, kishtë e rase që arini dherë një 20. Edhe 25. Dëpse kishtë e momente, kishtë e aksione, kishtë e aktivitete. Tani, mund të themë, nuk e te përoj, bëjt një dhe vakët. Atere kishtë e më shumë aktivitete, që se vërteta. A ishe via politike, a ishte detyrimi, a ishte koha, të ashtë të gjithë ndoshta ishin ledur dhe pleksur në atë mënyrë, sa jeta ishte brenda ati loj izolacioni, po themi, ishte pak më aktive, sepse ndoshta edhe ka qënë stili jetës. Po shumë, në qovë se bëjet elektronik në një majt, po bëjet elektronik në një majt, kur bëshin kronikat të tila të njareve me rëndësi, si që që një maj, qëllirimi qytetit, festat e mëllatë, qëllirimi të pavarësis e tira, Komiteti Partisë vinde në dispozicion i makinë që më qënë të filmin e Tiranë. Që duhet të jeve i brënda ditës. Brënda ditës. E kjo është e ashtu. Kishe rase gjithë dhe dështoje. Se jepe makina i. Kur ka qënë si me thënë fundi karierës ue, ose ajo, po themi, kronika e fundi që kini bërë? Deri kur vazhduat? Dove në atë i duhet të toshja.
në vitin 1985, pa vdekur Enver Hoxha akoma, na jepet një orientim nga Komiteti Qendror. Na mbledhin në Tiranë, Than Asnanu, drejtori përgjithshëm, edhe thotë, sot thotë në mbledhjen orientuese do të vi Shokur Ramiz. Edhe erdhi Ramizi atje, edhe një orientim. Dëgjoni këtu, tha. Jo vetëm kronika, tha, pozitive, tha. Se nuk është jeta, tha, vaj. Ka dhe... Probleme, ka dhe probleme, ta. Pra kronika problematike. Ta. Pra ndaj, tha, do bëni dhe kronika kritike, tha. Problematike që vëshin në atë kohë, po, me këtë kronikë problematike. E da, kështu da e tajne. Do bëni dhe të kritikojnë, për shumë, tha, në një kanal të arës, a shikoni një traktor, tha, gjithëm të rëzuar, mere një atë, tha. Thoni, ku është këtë traktorisën që se qonë këtë traktorin fush për e lëftu? Mm-hmm. Edhe tjera. Edhe unë bëj tre kronika kritike, si që e që ose tematike. Mm-hmm. Një e bëj nga Vrisëraja, kooperative Vrisëras, për shpërdorimin e ujit, për vaditje. Një tjetër e bëj nga kooperativa Asim Gjeneli, për mungesën e vjenje se gjetëve të para të duhanit. Dhe një tjetër e bëj nga ndërmarja bujësore Muzafer Asiri, për shëri për shpërdorimin e ujit. Edhe do t'i në radhë këto i japin kronikat me radhë. Një nga një, një nga një, një nga një. Mm-hmm. Më thretë sekretari parë, emrin nuk e them. Mos pa kërko. Pa, ja, mos e thue. Se nuk duha të bje në kontradikte, mm-hmm, e kuptoni. Edhe kryetari komitetit eksekutiv, ishte viti 1986. I bërë këto kronika. Edhe thonë, i nxive faqe në rrëtit i Gjirokastrës. Qarë më këshu? Që janë këto që na jepë? Bire sekretari parë më të mua, më ka marrë, tha, në telefon Vangjel Qerava, tha. Qerava, po. Dhe më ka thënë, tha, që janë këto që ndodhi në Gjirokastër? Pse nuk merë një masa, ti mos i leoni këto gabime, këto defekte. Po mirë mu, shoku sekretari, tha. Nuk ka thënë mos i leoni këto kronika, mos i leoni jo, gabime, sepse këtu është dallimi, ha? Po mirë mu, shoku sekretari, tha. Bëj një pjetë edhe mu, i tha, shkam dhe dhe, po, tha, fort, tha. Tani i thash, Vangjel Qerava ju thiri juve i thash, apo më thiri mua. Kronikën e kam bënë unë i thash, po. Mua nuk më tha gjaj. No? Pse e ke bërë këtë? Ju tha juve i thash. Në me thërë, e kuptoj këtë unë i thash, a i ju thot juve, merë një masa, mos ndodhin këto. Mos ndodhin këto. Tani pse më thret mua ti i thash këtu. Thirë kretaj në kooperativës i thash. A i që ka bërë gabim, në pasur në fermës. Po. Dhe, u kryuar edhe situatat të tjera, për disa kronikat të tjera, dhe më thonë më në fundë, ati nuk bënë më për telekronist. Nuk bënë më për telekronist. Ma sa vitesh? Ma 17 vjetë. Vjetësh? Po u arrit në konkluzionin? Që u së bëjanë. Edhe, më thresin në Tiranë mua, Bashkim Gjeneli, po, ishte shefi redaksis. Shefi redaksis, po. Po, sot një burë, i pregatitur, një dashamirë si madhë, një njeri që të jepte të kuptojë që ishte intelektuali me tërmën dhe të ndimonte. Të ndimonte, të kritikonte në fakt. Nuk të lidhe pa të kritikuar. E më thotë mua, unë të bisedoha me ata të rretit, thotë. Po, të them të vërtetën, thotë, nuk të duan ata. Po, më së më duan ata dhe unë nuk i duan gjithë, thashë. Ani unë, shoku bashkimi, thashë unë, më jep një mundësin të vete në profesionin tim në arsim. Se një kontradikt që lindi me këta, ishte kur u bët mitingu i përmorshëm i varimit e Enver Hoxhës. Për para u bënë Gjirokastër në 14, në Tiranë u bënë 15, 16, u varosa i pasaj prill. Edhe, u pregatita unë vajtët e busi, jo monument i madhe, ishte busi post, një bus tjetër. Kur shohë, më thonë këta mua po ti, kemi thirur ata Tiranës. Po jam mund më këtu i thash, njeri nga sekretarat, jam mund këtu i thash. Po jeti ta po, kemi thirur ata ta, se ata i bëjnë më të mirat, ato kronika ta, ato nga bështim ta. Minë regu i thash, edhe unë aparati në qanda dhe i ka ku vete ta. Do i kemi mështë, jam i te për këtu i thash tashi. Nuk mirë pjesë e ceremonit i ta, marë pjesë me shpirtu i thash. Jo me film. Edhe hipa në taracën e turizmit. Mora një karige, vendosa ditulla, fiksova aparatin dhe me një stol të vogël
Ula, shumë dhe filmova tërë mitingu një më në sheshin e qërqizit. Më thotë një Strazimiri mua, filmove një ti? Unë filmove të ashtë, po që do një filmin ti? Në mani mua ta. Bje mani mua këtu ta. E mori filmin, që kësha borë unë komplet të gjithë mitingu. Edhe e qoj në Tiran, më merë bashkimin në telefon, në radio, thotë të falenderoj, thotë për atë po gjë bërë, thotë, po tani ti e di, thotë që ne do bërim kërshetimi, thotë, dhe të atyre i kanë filmuar Tirana, thotë, dhe të ato të tuar. Nga planet e tuar, mos e të virën, thotë, do vëmë në qikë më pak nga ata, thotë, po e di unë i tashë, unë pile, unë jam i mendimin, mos vini fare nga të mija ti tashë. Unë i bëra i tashurë, për të thyër hundët atyre, thotë. E ne ishe, më thretë, sekretari parë mua, e peta filmin më rëmë, thotë, e pashe tashë, thotë. Petë që këshin filmuar, tha, po juve e lexuat në fund të kranit, i tha shumë. I thot, i tha shumë, grupi i gjirimit me ëngjël Strazimiri, ndihmoj dhe telekronisin një film. Po këtë i tha që lexoj, nuk e pasha të ta, po shije i tha. Në këtë moment e merë bashkim Zeneli në telefon, edhe i thot, shoku filan, ati telekronisit Gjirokastrës, jepni 10 dit leje të pushoj, se është lodhur. Se neve nga udha orientimi që nga Gjirokastra që ishe vën lindja e ti, mund të si shtjepe që shto tit nga një kronik. Edhe unë atë, në atë moment që nga data 9, që udha lajmi, deri në datën 16, bëra 13 kronika nga reti. Nga Dropulli, nga Mashkullora, nga zonat e ndryshme, që të regonin dhimjen. Po, dhimjen, po. Edhe jashtë të shirëstime pasaj ata, arritën që më hoqen nga televizioni, më quen në gjenjet civile, atë përfundohë pasaj karierën time. Pra, nuk e prekën, si me thënë, epokë në re, ndryshimet që ndodhën, nuk e prekën më si gazetar. Me fjellë aty, mbyllë, si me thënë, karierë a juaj. Dhe pra, të më vjenë cili. Pra, që nuk u ndodhë, si thuar, sëpse për shemull, Alfonsi Ndjerë, normalisht ishte edhe një prej pasyruesve të epokës ndryshimeve, si një nga gazetarët më të njohur të televizionit publik shqiptar. Dhe aparatin e dërzove, dhe mori një Petrit Beqiri, aji aparat është ende sot akoma, po ishtë katruar, aji nuk e jep. I ta është të bëj një dhomë muze në Radio Gjirokastrën të vje dhe aji aparatin është. Të pak të në tregoj rrugë në gazetarisë. Aji nuk e dorëzon më kam tënë. Tani nuk e di qërë të thema, aji aparat është akoma sot, e gjithë dita. Ide interesante dhe kjo e një muzeu, si të tuash. E, kam tënë këtë unë, të bëjt një, më duke që ata e kanë nisur një diçka, një këmë të tiju. Sot e dishni median dhe qëfar kritikoni nga media, nga mënyra se si pasjurohet lajmi i realiteti dhe qëfar ju pëlqim përshem nga gjithë produkti mediatik që ju shikoni? Tani, unë e krasoj me punën time. Pa, pa. Ne shkonim, bënim kronikën direkt në kolektivat punojse, të ndërtusit, të këta i prodhonin ati ku të rinjë, të traktoristë në fushë, të komaniri, të qobanët, të kserat. A, kjo mungon sot? Të klopët, kjo mungon sot. Jo. Nuk punohet sot? Punohet. Edhe punohet. Unë faktikisht pash kur po vija, në rrugë pash disa traktorë që po punonin. E pra? Në zonën e Dropullit. Pikë mere atë traktorë. Jo. Dhe të vërtetoj që punohet të rinjë. Më bëm përshqipje një gjë. Jepen kronika, e këshuk telekronika, dhe jepen gjithë një njërës duke shëtitur bulevartë. Ata që janë filmuar në dimër, jepen në verë. Ata të verës jepen në dimër, për të ndryshuan planë. Nuk më përqenjë të tonë të vërtetën. Një dhe një tjetër, nga këto televizionet, ki altua më përqenjë si televizion dhe e të gjoj lajme të gjitha një një një. Nuk e thëmë se jam këtu. Po më përqenjë, ka disa gjera më konkrete. Ne atërën e kështë dhe një orientim, jashtë mledhive, një dhe e dyta, në mbetën në televizion sekretarët e parë, mos u shumë më. Interesant, që atërën e ka qenë orientimi prapë për ta... Ta në zënë, në thoshe copë, në mbetën në televizion sekretarët e parë, kemi vrejtje. Ju lutemi shumë, mos u bëni servil. Servil. A, shu. E kuptoj ku do të dalisht, në mbetën për para qeveritarë dhe politikanë me fjalë mua betet e tyre, po vetëm mbledhjet e tyre, dhe jeta e përdiqme nuk del. More ka fletë aji deputeti Eron Velia i për fasonet,
Jep vetëm momente ku flet deputeti. Kur flet ai ama të shkojë. Po jep punën. Po jep punën atë. Çfarë prodhon kemi këto fasone? Ti shikoj unë. Atëre ishte një diçka e tillë. Do bëje kronikën dazëm të fabrikën e këpucëve. Do nxirje pa tjetër modelet e reja. Modelet e reja, këpucët. Ja kush. Të kuptoj shumë mirë. Këshu. Të kuptoj shumë mirë se ku që ndronë ajo, ku qalon gjithë koncepti gazetaresk. Dhe jo, unë kam një zili të madhe, që këta telekronisë sot ose këta gazetarët, se këta operatorë kanë aparatet të tila. Ku ti gjenim ne unë. Ku ti gjenim ne në vindë e zili, kur shikonim një sërazimiri me një aparat gjerman, Ari Flex, që ishte i madhe, i mire, bëja me zë kronika, ne kishim zili, ku ta gjenim atë? Ishim periudat të hapave të para të televizionit. Në përshemull, kur dëgjove, high definition, qa mendove, qa du tjetë kjo? Kur? High definition, ha? As për shkonde në më dhe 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 një. Shkonde më dhe. Dhe sot përshemull nuk ka as kaseta, se deri kishte DVD, kishte... Pa, pas, që diskuton atë, pas taja mundësit sot janë shumë të mëdha, si studio të mirë që keni juve. Unë atëre, more, dhe jo, se do flatë që kë vënd që gjirokasice. Unë s'kisha asin letësi, për shumë, ku do më lidhja filmi, se vinde filmi me rotat mëdha. Ku do më lidhja unë kasetat vogla. S'kisha do më të erë. I thoshja redaktorve të radios, do më bilë një studion e transmetimit, do mbili derën, do mbili dhe indritare, futesha në tavolinë, dhe mbili nga filmin e ersirë. Po, në ersirë, po, po, po. Për të vaki që do një pa e ditur hapë të derën, digje i tërë filmi. Një vëshirësi e madhe kjo. Jo, jo, vrulli teknologjik, për shemë unë, kam britur kasetat vësën, kam britur betan, sot nuk bët fjallë më për kasetat, mirë. Fare, fare. Unë të falenderoj, ti ke një jetë faktikisht që e përmblodhe në një orë rëfimin tëndë, është një rëfim që nuk ka të bëj vetëm me nostalgjin tëndë e individuale, po ka të bëj edhe me vlefshmërin dhe me atë shien që le të këti gjitha ta që ne kam dikur, për të kuptuar epokat në cilat ka kaluar këj vend, vlerat që ka pas në ko, kontributin e shumë njerëzve që ka pasur, edhe që sigurisht të vlenë edhe për të sot me si një loj reflektimin së dhe si një loj modeli referues për shumë e shumë për brezat që të kuptojnë që bukuria e kësa jeti që ndronë të këpuna, të këproduktit, të kajot që farile shëqërisë. Tani, do më të gjojse një gjithë të mbyllë mua betin? Pa tjetër. Që tem për vëshirësit e punës, po dhe satisfakcioni ishte i madh. Sepse kishe të bëje me njerës të mrekullushëm në gjitha niveleve. E diti që në vitin 1975, kur më vilindi vajza mua nuk isha në Gjirokastër, isha në Bregdet. Dhe më ka ardhur... Lajmi? Lajmi nga posta e Lukovës. Ati ishte një mbrëmje e këtyre... Në të rime, aksionistëve. Dhe më vjenë me së mbrëmjes, më thotë, more shokum, gjë të dua një minutë, më tha, më urdhëroj, thash. Po ti më tha mua, kur ke iku në Gjirokastër, që dje i thashu. Ja se do t'jam një lajmë të këzuar, dhe po do më qerasësh. Në vënd më i thashish puna, të kalinë të gëvaja vajsta. Ati e mora lajmin e lindjes e vajsas. Tani do t'a mbiu, me qënë semi në prak të festivalit, me një strofë. Ka laja në shkëmbë të sertë, gjigante si këmbë mali, tempull ku janë gërshetuar, kënga edhe festivali. Faleminderit. Të falenderoj edhe ishte mbyllja më mirë me këto vargje poetike që mund t'i bëje këti emisioni, këse bisede. Të nderuar teleshikues, miq të Odës e miqve. Ishim për një orë me monumentin e gjallë, me një prej monumenteve të këti qyteti, me Ëngjëll Finon, gazetarë karrierët elektronist në shumë vite në Gjirokastër njëkohësisht dhe vargëzues, poet i shumë e shumë këngëve, me motive folklorike të Gjirokastrës, edhe që, si që pa, në embylli dhe me vargje shumë të bukra, kushtuar një monumenti tjetër të jerë zakonshëm të këti qyteti, si që është Kalaja e Gjirokastrës. Si kujtoj se ky emision do të ritransmetohet të dilën në orën 17. Në emisionet të tjera, këtu në Odën e Miqve, deri në ritakimin e radhës, miru pafshim, paçi në jetë të tuja, momente sa më të këndshme dhe sa më të bukura, natën e mirë.